Qa mi u thonën e qëta shuve? Se u knaqën tu, u knaqën, u knaqën tu, u knaqën. Për shëndetje. Na vjen mirë që jenë studio. Sa të rekom pak që shje, e shtunë sot, vikend? Po relaksona të jo, si gjithmonë. Ako ama mirë se të jo, vikend, mu relaksu, me bisedu, mu knaqën. Falim derit shumë për këtë fjallë. Po gane veç, sa që jemi ne, si kalon zakonisht vikendet të shtuneve të djeleve? Po drejtë e më thonë, këto vikendet tona gjithmonë janë me punë. Po sot fat mirësisht që e gjeta të lirë edhe erdha te ju. Po sa pak edhe nuk është sezona ashtu që po nuk është bash ajo sezona që kem ma shumë punë, po mirë, me qenë se unë jam të pushu që ta shpak edhe pse me intervistat shumë ta, përshijoj këtë lirin. Mirë. Të pa omni një format para se me undalë të këtë projekti, ku pastaj edhe projekti lindish falë eksperiencës të ndë që e pate, si mund ta përmbledhësh me 2 ose 3 fjalë gjithë atë eksperiencë? Gane shumë vitën s'ke një eksperiencë shumë ndryshe për asaj se çfarë ka pa publiku deri tash, atë vojë miral. Drejtë më thon, kam e met në arkivën time si një suvenir se ka qenë eksperienca më e bukur e jetës. Okej. Edhe pse pak e vështirë, normal kuptohet për neve, e mbyllon, mos me pas çësje absolut me jashtën, po e mirë, ke e mirë. E sfidova veten edhe në këtë. Është pa që e kishë ju shumë? Po, je mundu që mos me i pas punë mirë me të gjithë edhe me shiju maksimalisht, kjo ndoshta ka bërë që edhe pastaj edhe banorëve tjerë mi u pëlqyjë, edhe ata me dashtë. Ka qenë një dashuri e 2 anëshme, po themi. Bravo, se qashtu ka qenë edhe mirë që e ke pa me atë sy, se qashtu është gani edhe njëtën e përditshme. Kum pas qef me tregu ganën që gani është modeste, është afërt me njerës, jep energji pozitive, kështu që ata njerës që ishin mbrana aty, qash i kom dasht, besom shpend, nuk e di që shish ajo far ambijente, ajo pjesë që po të shtike, për një me mu lidhë shpirtnisht me personajë anë mrena, se si kom njoft asë të njës jashtë, do më të asë kom pas kontakte me njerës që kanë qenë mrena aty, po u lidhë se di pse një energji shumë pozitive mbranda me ata njerës, unë pritën shumë mirë, kështu që one si gane kom dasht në stop të jem ajo ganja vetë vetja edhe se nuk isha shku mu sfidu me ta, mu përla me ta, me lujt lojen me ta, po isha shku për qëllimin që me u po ganja që është një gane reale. Realisht e shijove këtë pjesë brenda dhe ne që kemi pas mundësi me të pa aty, kemi pa që jetu knaqë, të e shijur maksimum. Në minim njërë një loj pushimi ashtu brenda, se ishte kjo përvoj për ty, se ishte kjo eksperiencë, sa e shijove ti? Unë e shijova shumë mirë, dhe ishte amu lidhë të pushimi, veç pushim nuk është aty brenda. Do shta ne që jemi preja që është shumë nga jashtë. Ju shumë që përknaqën e shumë, po hani, po peni, po rini në barë, nuk keni ndo një punë. Po është dhe është përgojë psikike? Po, po, është, pushim nuk është e para, se edhe unë e kom mendu njëjtën. Unë e veç i kisha përfundu dasmat sezonën e dimrit edhe mbra shumë shpejt me hynë në shpi. Edhe shumica njerëzëm kanë thonë që kemi shku me pushu gane. Po jo, kam qëllu në momentin ma të fështirë të banorve, se kam pas veç 20% budgetin, edhe tash mund është me marrë me men me 20% që ka mund është me do, po bash. Tjetra nuk ishë që asë jasë me orën aso, shka o ka ndodh jashtë, ishën dë sfida gjatë asoj periude, po e lezetshme për mu, se u përbala me diçka shumë tre dhe shumë që së më kishë ndodhë kur asë njëherë, po në bitë gjitha, ajo fryma e mirë mbrana banorve, e shijova në qatë mënyrë, a pushim jo, po një sfitë shumë interesante dhe shumë e lezetshme, ajo finale për mu ka qenë shumë eksperiencë bukur. Aty do ashtë amu lidhë dhe të projekti që ndodhë, se prej lodhës ka erë këna njëri, unë jam qasi tipi, kështu që si kur më ju përshtatë, shpend, ka nga u knashëm të knashë ati ambijenti asoj shpije, aty një njerësve. Edhe pasi kjo dalën dhe e knojnë, si të kanë do një moment lumëtëri e knojnë? Po pi për cilin dërko dhe po më qojnë prej produksionet e kushpoj shef, po më qojnë ato gjerime, nuk e di që është lindja aty, për aty ku nga hajtë, edhe kur ne i debat një diçka ma mirë e shuj se po knashme, edhe aty për aty u interpretoj kjo ku nga hajtë, ku nga hajtë se edishin, se ata gjenerat me re, edhe kur u di ke ku nga që sa vite veç egzistan si ku nga, për mu valla drejtën më tonë, shpend një knasti shumë e madhe, se si miru pafshim, si ato si ku nga tjera, mi performojshin aty,
Kështu që lindi ideja mas i dollëm jashtë me Gjonin, u takum edhe e posh i shbo buj shumë e madhe jashtë konga. E ke prit një gjithë t'il jashtë? Jo, asë njerë se kom prit. Dhe më thonë për mu, ka qenë ajo rikëthimi i qita vetën retro me miru pafshim. Kur më ke shbo konga e madhe mas luftës, atër u konë ma ndryshës, ka në qenë rritë sociale se sot. Ka qenë diska që ju ka përshtatë shumë për ju dhe së fështira. Po, edhe kur më kanë tirë në për turneja në për Evropë, në nuk e kom ditë që konga miru pafshim veç ke shbo bujtë madhe. Edhe kur më dojnë me prezentu konga në kom pasë që me të vërtet, wow, me t'ly publiko edhe një, dhe më thonë është knasi e madhe dhe t'i veç fillon kongën e taknojnë publiko. Dhe pasaj edhe lodhja nuk janë shprejtë. Ajo, absolut. E kjo më do dhe njëta me u knashëm t'u knashë, kur dole aja shpis, kretë ka usilë, shafmija, u knashëm t'u, okej. Pikërisht e fëmija deshta më ndalë gane sepse platformat online, TikTok e gjitha këto, janë një kyqe shumë e madhe për gjeneratet e reja. Ndo shta këto këngë gjeneratet e reja nuk i di, nuk kanë pas mundësi me qenë atë periud ku ka qenë kënga hit. Tani që hyre në këtë format, patë mundësi dhe gjeneratet e reja me dëgju dhe me pa kush është gane. Kështu që mirë njëhë se e, po besaj më shumë ti për këtë pjesë. Pa tjetër, po kjo është knasia vetë se na shtaj shumë kong të mijat. Gjeneratet e reja s'kanë mujtë me ditë se kush për i kënon. Kështu që tash për mu është, e di qysh, në këmë thonë, ja këmë bo një refresh karjerës teme. Amerikanë thonë win-win. Yes, po. Kështu që për mu është knasi shumë e madhe, dhe pse normal është një sfide madhe, po si do që tjetë ganja e ka që mesajin aty ku do është, edhe jam shumë e ljumë tërë. Po si është loja brenda, sa është e fështirë brenda, sa është e kontroluar loja brenda, sa këtë qenë ti gati më balafaqu me gjitha ato materialit që i bënd të produksionin pasaj në përprime, e gjitha ato ndodhije debate brenda javës, sa është e për ty e fështirë ndërshta me u kyqë, me ep një mendim të ndim për një qështje caktume? Du me tregunit veç shantë aty, sa ndajta unë. Një në konë shumë të qetë banorët edhe dyqysh, asë një nuk i kumë po në konflikte edhe në ato debatet të tyne, po në prajmë i pajshra, të isha që o ka ndodhë, të njëmë një në konë super mirë. Po, qëre, e mirë aty është se se cili ka hi për me bo loj, për me bo show, për me konë, me arritë qëlimin e vetë dhe synimin e vetë. Kështu që une si gane, asë një nuk i kumë po vetën, me hinë debate me ta, se unë e i kom pranu shumë për zemër dhe si tip që jam nuk kom ujtë absolut me bërë një debat me ta, po tash kër jom dalë jashtë edhe pisho, veç i përgëzoj se për një ma po bojnë lojtë mirë dhe po jepin se cili atë mënyrën e vetë, po jepin shohën e vetë, kështu që it's okay, kemi pas nevoj për një spektakl t'il këtu të një. Ka në gjithë kemi pa që të kanë respektu, në që nga momenti që këhyjnë shpe, gjithë banorët kanë pas një respekt veçantë për ty, ndërsa për shkak jo vetëm si karakter dhe për shkak muzikës dhe gjithë ato që këpar ke ofruar në karirën të ndër vite. Mirë po, ti të ka befasuar ndë njëri prej banorëve për keq, ke i shgënyur ndë njëri prej ndë njërin nga banorët, ose në fakt ka befasuar dikur që nuk e ke pritur për mirë? E nuk e di pëse mu këto pytje. A i ke paramenduar uktimin kështu, a i ke paramenduar banorët ashtu, apo është dalë e kundër ta? Une nuk kom paramendu kur që është bëjnë drejtë, më thonë, a i qysh... Po qatë shëndrimi tëmë, ashtu, sa ke mujtë me i vrejtë, sa ke mujtë me i pa, gjatë kontaktit me ta, bisejtave? Po flasë se në periudën kur veç është janë hy banorët, shumë pak i kom njofë si personajë, dhe s'kom pas ku drejtë më tonë mi për cilë shumë. Edhe ku më dashtë mës me i për cilë, në arsye se mës me kryu në një përshtypje për ta, po du me hitë direkt dhe mi po vetë. Jo prej, po. Qam kanë lonë përshtypje mu, si gane, asë një moment, për asë një nuk më pasë përshtypje të keqe. Nëse cilin e pajsha një personaj të veçanë, dhajke diçka në njërën e vetë. Të flasë për stresin, për getinjën, do më thonë, unë e i kom njësi dy emna, dy djem që performojnë në rap edhe janë të një oftën. Nuk umë ka rastis asë njerë me pas, nej me ta, po diçka. Edhe, kur kom bisedu me ta, do më thonë, wow, më kanë lonë për shtypje shumë pozitive. Se nashtë ta njerës të mujnë me para gjyku, me pa një personë, me thonë, bla, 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 po për shkakt muzikës, kuj kështu, apo ashtu. Drejten më tonë, më kanë befasu shumë për mirë, so që të stres e kom pa një shpirt bardë mrena. Apo kuptan, një djallë që nashtë ta mundët me reagun se kanë, ajo kupto se jenë të e zhvillu lojen mrena.
Por në brendësin e ti, shumë një shpirti pastërt. Te getin jo më kalon për shtypjen ekstrem, një djallë që po mujt me bisedu me to shumë tema, tema të shnosha, tema të mira, një djallë perfekt i mirë, sa që edhe kom ceklion familja që ka një djallë tilë. Te Gjuli një personaj hiperaktiv që mu më bëjke shumë për shtypje, një femër me kon e gjallë, dirin atë masë për gjithë shka e gjithanshme, për debat, për dhe edhe ato pitet e saj të mrekullueshme që i bëjke, apo këtan, Gresa një personaj e qete, butë, do me thonë për gjithë se spejtëse ku ta është gjithë mena. Karakteret ndryshme, personalitetet ndryshme. Po, ama se cili i mirë, une i kom pranu dhe i kom pa mënyrën temë, se une nuk më i me marë njërin me paveq medaljen o po anën e keqit një personit. Se hullumëtatja i mira, gjithmon e marë të mirën, peshon ma shumë se një e keqit, se se cili njëri kemë edhe një të keqit. Po, shumë vërtet. Beson që do të mbetën një miqë jashtë? Une besoj që po, dhe ju kom premtu, ju kom thonë kërdalëm. Kafe muhabet, e? Gjithësësi edhe kom ja u boni nejtë mirë me ekipën të më probendin. Edhe me këmë kongën. Edhe kështu që ju kom premtu që kërdalëm, kena me boni nejtë, edhe kanë me qenë, do me thonë, une pak kom e këndu, se kom e shiju me ta, edhe probendi kanë me nejtë boni nejtë mirë. Ishte e vështirë, gane me vendosë, të regon pak, kishe me dyshje, ishte e letë, apo ishte kur më ka bo ftesa për produksionit, më ka bo qysheret, edhe këmë thonë një jozje, shprej se nuk jam për atë format, nuk, dhe më thonë diçka, e pa njoftë, normal që e pa njoftën për me hymë branda, se formati kemi për cilë dhe ma heret, po kur njetë nuk e këmë pa vetën, se unë jam shumë tip i qetë, nuk jam për asë i formate. Që i e konë shumë detajiste dhe në karjera, shumë pak e kjo për publikut nga jeta personale dhe kjo pikresht, ashtë një zhveshje, po themi kushtimisht një sekatero. Bravo. Ajo më ka pengu shumë edhe këmë thonë, hej, do më thonë, ti në asë një moment nuk i privatësimo, ti do më thonë, gjdo sen, qka e bën jetën e përditëshme, du të më të pa krejt njerës që ti e të bo që aty më rana shpistë, po të unis prej asaj pi karakterit tem që unë jam qështu e til, edhe me insistimin e krejtve, do më tonë që kam pas, qef, unë e kom vendos, nështar, edhe në momentin e fundit kër e kom bo pritjen për me hymë branda, kom thonë, jo më nësë jam të bonët që t'hap, apo din, u kanë e fështirë shpend, u kanë shumë e fështirë për mu, po e mira e krejt kësojnë, u kanë që eksperienca ka qenë i mirë, ka njoftë ganën krejt njerë, se që është ganja, edhe ajo që e fletëm edhe maheret për generatat e reja që e kam pon një ganë, që ka pas një baga shumë të madhë, edhe ka performu hitet muaja, kështu që ka ndollë në patë që ta. Kusht dhe që ka ftesja, rekomandon me hy? Ju kësha thonë, me hy me provu si eksperiencë, është e mirë, po. Regull, për përfunduar diskutime për Big Brother mundar disa gjera tjera, kush e fiton? E di që kesh shumë emra ndërshta dhe i do në gjithë, për na duhet një emër ndërshta që shumë pak. Unë emën së në thamë, arsua se nuk i dihet aty. Po shijet kush është ka luftonë dhe pëshohëm krejt, veç urojt fitonë për një mema i mirë edhe aj që e meritonë. Për shpenë të më interesonë në dhe qëka të fundit, se e për të një brederit, se gjeja e parë që ke bërë, mas e ke dollë jashtë, përveq e ke taku familjarë, të meqët, qëka ka posë dhe qëka që ke tonë si dalë ka me bo dhe që e ke bo, që të ka mungu shumë? Gjeja e parë që kur kom dollë, dhe me thonë ka qenë pritja që unë e kom një ekip gjigante dhe jënë djemë të matë mirë dhe njerës të matë mirë, probendin, edhe shoqja do në ka qenë që u kujdes për gjonat mija, më kam prit për një me simbret nesh për quja ashtu se kur kom dali, kom po, ata të parti kom po, jëm një shpend, wow, kom thonë, hej, unë jëm të frimu lërë shumë që tash, edhe ma kam bo një pritje shumë të mirë, Violeta, shoqja më Violet Kajtazi, familje më një patë në besat, edhe disha kom lypë si jëm dollë. Me hongër. Po, buk, po, du. Kishë marmoni që ka të përqen, a? Po. Edhe, dhe përstuar. Qa ki hongër gënët? Qa parë u shqit? Qa zeshte? Sko hongër, se du shumë.
Edhe kemi ndaj din mëngjes me ekipën, me okay. shoqnin teme, dhe që au konë me e veçanta, më kanë thonë, griva unë një mejtë. Ajo ka qenë, dhe non-stop, e kështu që a kontrolloj shumë mikrofonin. Kështu që ajo ka qenë me e mira kërku ndalë, ma ndej projektin që e realizum shumë shpejt, dhe më thonë, brana 3 ditve, iniciativa ka qenë edhe ekipës Monit e disi zakonisht gane duhet aje ka pa non stop jashtë nëse që au ka ndodh gane konga ka dhejtë shumë gane duhet me lansu edhe mas ne kemi shku te Nurteli që falenderoj shumë Nurtelin kur punon me njerës duhur i bani dy hitet në një hete dhe qash mire gërshetoj dhe më thonë dhe konga në gjonit edhe temën duldi që ka bu kur ta një kseli që e bënë një klip fenomenali dhe pse i namër dhijat në otë shumë fëtoft ka shenë, po ja ka vlejt se energia pozitive, krejt e ekipës, jam shumë e lumëtur që duhet diçka shumë e bukur dhe me lumëtur a jam, që ka hecë shumë mirë dhe po dëgjohet ka posilë, e ju knaqëm të knaqëm. Ke vendos me bunde një përshim? Je lodhur ose me ure këtu i tash me ndeja me ndosma? Shpend tash jam në atë fazën e intervistave të shumëta edhe... Je tu e shiju këtë pjesë? Pe shijoj, po... Pushimin mëj me marë pak ma vonë se të është veç vim festat të të marë si 7 marë si i kena jem me angazhimet shumëta planifikojme dhe pak në Amerike na me shku këtë festa si ekipa normal kuptot provendje me mua dhe kem projekte bashkarisht edhe me provendje ka ndiku këtë pisa digradrit në rritin ofertave për punë për mbrëmja muzikora po na gjithmonë kemi pas, si ekip kemi pas, po po, kuptohet, kuptohet, po po, edhe tash po kemi neja edhe tjera, kështu që dhe ftesa në për Evropë, kemi pas, po normal që janë rritë edhe kërkesat, kështu që knaqësi definitivisht është knaqësi kur e shetë që me të vërtet përdojnë njerës të dhe për atë arsyës lodhna, shpend dhe përdu shumë a shumë projekte. Po du me vequ edhe një sen që Gonja do me bo një album, një përmledhje këtë hiteve të mija që sa kom qenë edhe mbranda e ku me ndu këto shumë, do t'i përmledhje këtë hitet e mija kështu që kërkesën matë madhe prej fansave, ku më pas kërkoj gjysmën tjetër me rikësy. Do me thonë të tjenë të ri përpunuara? Tri përpunuara, amdla kanë me qenë shumica që do t'i punoj Ardian Kastrati, kështu që ato ku me pas... Pas ke punë? Farsë, komunojnë, kështu që jam... Sepse, kur përmjet për hitet e ganës, ka shumë, kënë do një numër, sa të tjetë? Ja, kom njësë me i përzgjën, kom pesëm, që ajte, adhe qëtoj, jo, për kjo, po më dhimën se gjitha kanë qenë të mira, apo du me boni përmbledhje, edhe do t'jen krejt ato super hitet e mija me një band, kështu që... Oke, do t'jen të vizualizume edhe me do një mini klip, diçka, po do t'jen vish audio? Po, po, edhe me klip kam në qenë, do t'jen qëta gjërumet dhe... Po, do t'kam e tira edhe njerë, prosite që... Keme e qumë shumë gjatë me lancua, po jo? Po, lori, me bëjë shumë shpejt, paraverës, po... Paraverës gjithësish, oke. Edhe du me vequ edhe një projekt e kem shumë të madhë, një projekt gigant me pro bandin, do t'jet një kong, diçka shumë shumë e madhë, dhe ajo është duke u punu, kështu që s'po ndalë në. Oke, Gane, ne falendrojmë shumë që ishë në studio sot, nëse ke diçka për fund, je lirë të bësh. Kur që s'kom, qka thom, për të se asoj, jep një dashuri, shfrydzone në qdo moment tjetës, edhe knaqën e tu knaqë, se unë knaqë amë vikend, sot me këta të lutë. Falimderit shumë, falimderit. Falimderit e për mu knaqësi.